Si për shembull? Për shembull, jeta e natës që po na bllokohet në orë të caktume shumë të hershme. 1500 euro. Postimet e tua janë kaq perfekte, a ke ndonjë draft që do të na shokonte po ta shihnin? Po. Si për shembull? A është diçka shumë e ekzagjerume? Po. Okej. Cili është mëkati yt më i madh online? Shpesh jam shumë vokale për pakënaqësi që i përjetoj në qytet, ndoshta qaj është mëkati më i madh në rrjete sociale. Çka të pëlqen dhe çka nuk të pëlqen në Prishtinë? Prishtina më pëlqen në përgjithësi, se ka shumë gjallni, ka shumë rini, po edhe nuk më pëlqen që ka fillu me u blloku rinia me disa ndalesa ose blokada të shumta që po ndodhin. Si për shembull? Për shembull, jeta e natës që po na bllokohet në orë të caktume shumë të hershme. A mendon që duhet me u zgjat jeta e natës pra? Deri në orët e hershme të mëngjesit? Patjetër.